Me shëndëruar të televizionit e Besa, jemi në drejtorin e kulturës, rinisë dhe sportit këtu në Prizren për të bashkëbiseduar për aktivitetet një vjeqare të kësaj drejtorie, njëra nga drejtorit e cila ka qenë mjaftë të sukses shma jo që vlenë të thuhet dhe që vlenë të kësot është pikrisht fakti se gjatë vitit të shkuar, kjo drejtori ka hargjuar bugjetin bi 90% dhe në fakt është vetme nga drejtorit që nuk ka pasur suficit të mjetëve materiale. Ndërkaq për aktivitetet e shumëta të bëra në kuadrat të kësaj drejtorie, ne sot do të bashkëbisedojmë me drejtorin Ato Reshka, i cili besoj se para jush dhe për televizionin Besa dhe për teleshikuesit e televizionit Besa do të njoftoj në veçanti për secilin nga projektet e rëndësishme me cilët natyrisht ka bërë kjo drejtori. Drejtori, mirë se keni ardhur dhe po bashkëbisedojmë për një punë tuaj një vjeçare. Faleminderit. Fillimisht dua t'ju pyes cilat janë aktivitetet që mund të veçohen brenda një viti brenda kuadrës së drejtorisë rinisë, kulturës dhe sportit këtu në Prizren. Po sa i përket aktiviteteve kulturore për vitin 2019, por njëkohësisht edhe për 2020, mund të bisedojmë, kemi pas shumë aktivitete kulturore që kemi organizuar ne si drejtori të kulturës, rinisë dhe sportit, duke filluar prej festave të pavarësisë, domethënë prej shtatën e shkurtit, pastaj shumë aktivitete në bashkëpunim me organizatat jo qeveritare si implementues të projekteve, pastaj kemi pas manifestimet e qershorit, kemi pas festat e nëntorit, këto kanë qenë disa prej aktiviteteve më të mëdha që kanë shënuar edhe datat kulturore dhe kombëtare të vendit tonë. Drejtori, kur jemi këtu, natyrisht po si pyetje të parë do të ishte mirë që të bashkëbisedonim çështjen e investimeve kapitale të drejtorisë suaj. Në fakt sa është bërë, çfarë është bërë, cilat janë aktivitetet, cilat kanë qenë prioritetet të drejtorisë suaj dhe çfarë mund ta karakterizoj drejtorinë tuaj pikërisht në investimet kapitale. Po, përkundër aktiviteteve, ne kemi edhe shumë investime, dhe më thanë investime kapitale. Do të kisha fillu me vështërsit të që jemi balafaqu si drejtori në realizimin e këtyre projekteve, përshka këtë të projekteve që kanë qenë gjysmake, disa prej projekteve që kemi trashigu ne, kanë qenë prak të fushatës që janë, dhe më thanë si projekte kanë kalu dhe pastaj ne kemi pas shumë vështërsi që të realizojmë projektin, sepse u deshte që në bënd disa përmjërsime, disa revidime në këto projekte, të gjitha këto për brenda këtyre dy viteve, më të them, kemi pas vështërsime, po kemi arritur që me revidime, me përmjërsime, me në disa ndryshime që të fillojmë tash prej vitit 2020 realizimin pak ma me një dinamik të shtuar. Na kemi gjithse 11, apo 12 projekte kapitale, duke e fillua prej stadiumit të qytetit përpare në Thashi, pastaj pishina olimpike, stadiumi i futbolit në Zhur, stadiumi në Serbis, stadiumi në Boka, shtegu atletikës, pastaj kemi edhe në kuadrë të këtyre kemi si investim kapital politika të zhvillimore dhe të gjitha këto projekte të cilët janë në drejtorin tonë, ne kemi arritur që si që përmendet edhe ju të shpenzojmë bi 90% të bugjetin që nuk ka qenë lehtë edhe për neve dhe për stafin që kemi. Si keni arritur pikërisht sepse njëri nga karakteristikat ose njëri nga të thuash dobësitë e komunave në Republikën e Kosovës është pikërisht çështja e bugjetit ose menaxhimi i bugjetit sepse suficiti në fakt të dëmton qytetarin? Po, kemi realizuar me kontakte, me komunikim, sidomos me operatorën ekonomike dhe organin mikqyrës. Një kohë kemi pas problem me organin mikqyrës, pastaj edhe organin mikqyrës u kompletu dhe gjithmonë kemi qenë mund të them që brenda javës kemi pas minimumi 2 takime me operatorët ekonomik edhe me organin mikqyrës edhe kemi identifiku cilat janë probleme që nuk po realizohen. Si mund të zgjidhen edhe bashkë me operatorët ekonomik edhe me organin mikqyrës, por unë këtë drejtim dëshiroj të falenderojmë edhe kryetarit që në çdo rast neve na kanë ndihmuar në këtë drejtim, domethënë çdo kërkesën tonë që ka marrë parasysh edhe vetëm duhet me qenë aktiv, me qenë gjithmonë në kontakt me operatorët ekonomik dhe me organin mikqyrës dhe çdo gjë mundet të realizohet. Kur jemi këtu dua të bisedoj pak për projektet e reja në përjashtim që dua ta rikujtoj edhe një herë një fakt çfarë po ndodh me shtëpinë e kulturës në Zhurmë dhe pastaj për projektet e reja, çfarë mund të presim gjatë vitit 2020 në kuadër të drejtorisë suaj si projekte kapitale, por që janë projektet e reja natyrisht. Po sa i përket shtëpisë së kulturës në Zhurmë dim që kemi pas edhe disa takime, është formuar edhe një komisioni veçantë për
me të shqyrtojnë, komisioni ka pasur për detyrë të shqyrtojë problematikën në shtëpinë e kulturës në Zhurmë. Landa ka shkuar deri në gjykatë, janë marrë në pyetje edhe disa persona zyrtar të komunës për shkak të shumë lëshimeve, aty pranim teknik nuk është bërë. Shumë parregullsi ka pas në fillim të ndërtimit të shtëpisë së kulturës, dhe kështu që kur erdhëm në punë në pushtet, do thotë shtëpia e kulturës në Zhurmë ka qenë me shumë probleme, dhe unë drejtën me thanë personalisht unë nuk kam dashur të më marr me atë punë, sepse ka qenë një projekt jashtë kontrollit, dhe po presim tash fjalën gjykata, le të thotë se kush janë ata që cilët kanë bërë këtë shpordhurime, sepse është janë bërë punime pa projekt. Cilat janë kapitalet ose cilat janë projektet kapitalet këtij viti që janë projekte të reja në kuadër të drejtërisë? Po, s'pa ku po flas për vitin me viti që shkoi dhe tani, sepse projektet edhe mund të jenë 2 vjeçare, 3 edhe kështu më gjatë. Po, në fakt për vitin 2020 çfarë projekti mund ta karakterizoj drejturinë tuaj? Po, gjatë realizimit të këtyre projekteve në vazhdimsi që kemi pas dhe pas shumë debateve që kemi pas na me komunitet, domethënë me sportiste dhe me organizatat jo qeveritare që miren me aktivitetet kulturore dhe kemi tri projekte kapitale që ne do të mundohem që të realizojmë së shpejti. Do më thënë kemi renovimin e shtëpisë kulturës, renovim komplet, sepse si që dim shtëpia e kulturës në qytetin e Prizrenit nuk është investu një kohë të gjatë. Aktivitetet e shumta që ndodhin në qytet është pikërisht në shtëpinë e kulturës, ndërsa edhe infrastruktura mbrenda, edhe skena, edhe zyret, edhe hyrja, edhe dalja ka qenë në situata jatë mjaft keqe, edhe kështu që në diskutim me aktorët, me të gjithë ata që miren me këto në aktivitete kulturore, dhe do të bëjmë një investim të mirë aty, do të më thotë të tash jemi në përfundim të projektit, është një projekt jashtëzakonisht mirë, do më thonë është përfshirë edhe pamja jashtme, sepse edhe pamja jashtme është në gjendje të mjerushme të shtëpisë e kulturës, dhe do të ketë edhe hapësirat shtesë për punën që do të bëjnë teatrët, sidomos teatrë profesionistë, do të renovohet edhe skena, do të renovohet kulmi, sistemi nxemjes edhe sistemi ftofjes do të jetë edhe në shtëpinë e kulturës, kështu që presim që brenda disa ditëve të përfundoj projekti dhe të tenderohet dhe të fillojnë punimet. A mendoni drejtor kur jemi te shtëpia e kulturës se kjo shtëpi e kulturës me kapacitetet që ka e plotëson gjitha kriteriumet ose nevojat e një qyteti, çfarë është Prizreni? Pajtohem plotësisht që nuk e përmbush shtëpia e kulturës dhe për atë arsye, duke marrë parasysh kërkesat e teatrove, kërkesat e aktiviteteve që ka Prizreni, ne edhe qendrën rinore që është në Ortakoll, do të bëjmë edhe si një mini shtëpi të kulturës ose një qendër kulturore rinore ku do të jetë një skenë aty pak më e vogël sa që është në shtëpisë së kulturës me 120 ulse, domethënë të gjitha ato teatro, të gjitha ato aktivitetet apo manifestime që janë të më të vogla, them ashtu, kanë do të kenë mundësinë të realizohen edhe në qendrën kulturore në Ortakoll. Projekti për këto është kryer, vetëm presim tash aprovimin e buxhetit dhe të tenderojmë. Aty nikosisht është edhe biblioteka ndërkomunale. Çfarë do të ndodhë me bibliotekën? Do të lirohen hapësirat e bibliotekës në kuadër të bibliotekës? Ne kemi pas vitin e kaluar kemi qenë non stop në rrjedha në lidhje me bibliotekën, domethënë biblioteka e re që është në hapësirat e Rushdies që është ndërtuar gati gjysma e projektit. Dhe në disa takime që kemi pas me organizatën qeveritare turke TIK-ën, dhe jemi dakorduar që TIK-a në kuadër të renovimit të Rushdies do të bëjë edhe kompletimin e bibliotekës në atë hapësirë, dhe njëkohësisht pastaj edhe hapësirat e bibliotekës që janë duke shfrytzuar tash momentalisht në shtëpinë e kulturës do të lirohen. Dhe shtëpia kulturës do të shëndrohet përveç skenës, përveç të gjitha atyre që përmenda, do të në sala e leximit apo sala e librave do të shëndrohet në galeri të arteve. Drejtor, kur jemi tek këto aktivitete, tek angazhimet e drejturisë suaj që është njëra nga drejturitë e rëndësishme për qytetin e Prizrenit, e në fakt këto i keni bërë me debatat publike, çfarë kanë qenë kërkesat nga të dalë nga debatat publike që ju pastaj keni shërbyer ose juve ju kanë shërbyer më pastaj për realizimin e projekteve të ndryshme për të realizuar ju si drejturi e kulturës, rinisë dhe sportit?
Ne gjatë vitit 2018, në pjesën e dytë të vitit 2018, sidomos në vitin 2019, kemi organizuar gjithsesi 7 debate publike. Këto 7 debate publike kanë qenë debate për rregulloren, për kategorizimin e klubeve sportive. Pastaj ka qenë debati publik për rregulloren e për menaxhimin e objekteve kulturo-sportive. Pastaj kemi pas debat publik për vlerësimin e aplikacioneve për subvencione, që ka qenë shumë, ka pas shumë të interesum. Pastaj kemi pas edhe debat publik për aktivitetet kulturore, sidomos aktivitetet kulturore, festivalet kombëtare, ndërkombëtare që organizohen në Prizren. Kemi pas debat publik për organizimin e një festivali tradicional të teatrove në Prizren. Nështë a juve kujtohë si në gjenerat pak ma i vjetër, se Prizreni ka qenë edhe si vatare e organizimit të teatrove. Po. Dikur ishte në ish Jugosllavi ka qenë nga organizimet më rëndësishme të teatrove të ish Jugosllavisë. Edhe pastaj na në një debat publik bashkë me aktorët dhe njerëz të cilët janë në të profesionit kemi diskutuar dhe ata të gjithë kanë qenë pro që Prizreni meriton të organizojë një festival të tillë dhe aty kemi për atë edhe për vitin 2020 kemi planifikuar edhe këtë organizim. Pastaj kemi pas edhe debat publik për me aktorë të teatrove për renovimin e shtëpisë së kulturës dhe të gjitha këto debate neve na trasun në një rrugë që çka mungon në kulturës. A mendoni drejtore se debatet janë një rrugë e mirë për të pasur një pasqyrë më reale për aktivitetet, gjithsesi për investimet kapitale brenda një drejtorie? Absolutisht pajtohem, sepse të gjitha këto investimet bëhen për këto njerëz që mira me këtë punë. Domethënë, kërkesa e tyre në një fillim ka qenë vetëm për subvencione. Pastaj në disa debate kemi munduar që ta gjejmë një gjuhë përbashkët, pastaj vetëm kërkesa nga komuniteti i kulturës apo sportit vetëm për subvencione, sepse subvencionet janë ato që shpenzohen, mirëpo infrastruktura është shumë e rëndësishme, sepse nëpërmjet infrastrukturës pastaj edhe organizimi i mbrojtshëm të gjitha këtyre organizatave jo qeveritare apo të gjitha këtyre që mirën me aktivitete kulturore sportive do të përmirësohet. Dhe debatet neve na kanë ndihmuar shumë në këtë drejtim. Kur jemi tek ndimat dhe tek debatet, në fakt, çfarë mund ta veçoni, cilat pjesë ose cilat kategori, organizatat jo qeveritare, shoqatat kulturore ose organizimet kulturore që i keni ndihmuar dhe financuar, çfarë do të veçonit në këtë debat sotëm për teleshikuesit e televizionit BESA? Po, pas ftesës që kemi bërë për ndonjë debat prej këtyre 7 debateve, unë jam i kënaqur me pjesëmarrjen, sepse pjesëmarrja e njerëzve që mirën në këtë punë ka qenë shumë e madhe. Kemi pasur ndoshta mbi 30-40 aktivistë në debat. Në lëmit të ndryshme dhe interesimi i tyre është shumë i madh. Ajo që na shëmbën më përshtypje është interesimi shumë i madh i njerëzve që dojnë të me punojnë. Në prizëm, mirë po, ne duhet të hapim rrugë, ne duhet të kryjmë kushtet dhe kushti i parë për me ngritë cilësin e aktiviteteve kulturore apo sportive është infrastruktura. Pas taj vjen edhe kuadrot edhe ato gjëra tjera që vjen pas, edhe prioritet të ynë në si drejtori është, dhe më thanë, përmërsimi infrastrukturës kulturore, sportive edhe rinore. Drejtor, pak a shumë ishim të orientuar ma shumë të kultura, në fakt pak i mbetën bërsh sportit, sepse drejtoria ju e i përket edhe sportit. Nështë adha ju vetë fahun tua jetësore, keni pak a shumë ka sportit. Në fakt, qëfar mund të veqojmë organizimet sportive të organizuara nga drejtoria ju e që kanë pasur një rol dhe rëndësi të veçantë? O, klubet sportive në komunën e Prizrenit që veprojnë janë shumë shkollat të futbollit e klube sportive, edhe njëkohësisht ne paralelisht të gjitha këto debatet, të gjitha këto subvencionet, të gjitha këto aktivitetet që kemi bërë bashkë për kulturë edhe për sport. Sa i përket sportit, ne kemi një kod të politika zhvillimore kulturës, lidhjes e sportit që ne kemi, dhe më thënë, 2 vjetë kemi subvencionu ose 2 vjetë kemi ndihmu në aspektin financiar klubin e futbollit Liria, bashkimi dhe teatro. Dhe rezultatet nuk janë të kënaqshme, sidomos nga këto 2 klube, por duke marrë parasysh situatën e trashëguar, problemet, borxhet, pastaj mënyra e organizimit dhe gjitha këto kanë ndikuar që të kenë pak problem në rezultate. Mirë po,
Në analizat që kemi pas, bashkari që kemi bërë me këto dy klube, është fakti që njerëzit aty që punojnë kanë një dëshirë, kanë një vullnet të dalin prej krizës. Mirë po për shkak të situatës që gjindemi, sepse ne si komuni jemi të interesum që këto klube të privatizohen në një mënyrë, ose të gjindet do një modalitet që komuna të mos të shmenzoj mjetë në argjime të pagave, të kontratave, po të fokusohemi në pika tjera ku do të kemi rezultate edhe më të mëdha. Besoj që këto klube sportive brenda vitit 2020 me një thirrje publike të privatizohet apo të gjendet një modalitet që është një aksionare apo publiko-privat si kurse është në Shqipëri apo në disa vende të rajonit, dhe pastaj unë besoj që atëherë edhe rezultatet edhe puna profesionale do të vijë në shprehje pak në një shkallë më të lartë. Drejtor, ka pasur, do thotë, liria ka qenë një farë krenarie për qytetin e Prizrenit, megjithatë ka pasur një rënje në ligë e tjera tjera, ka pasur edhe disa nga problemet. Janë të kaluar gjithë ato problemet në brenda klubit futbolistik Liria dhe po kështu edhe tek bashkimi kishte disa probleme me cilat besojmë se sado që bashkimi ka arritur rezultate evidente, megjithatë. Po, sa i përket bashkimi është pak më stabil, sepse edhe konkurenca në basketbol është pak më e dobët në krahasim me futbolin, sepse futboli tash me inkuadrimin e Kosovës në federatën, dhe më thënë në UEFA dhe po. FIFA, dhe tash edhe konkurenca është shtu, mjetet janë shtu, dhe më thënë sot në Superligën e Kosovës për me bjetu, dhe më ashtu duhet minimum 600-700 euro për një klub të shpenzojë. Ato janë mjetet që si komunë ne nuk mund të realizojmë. Përkundër problemeve që kanë pasur, prapë po them ka shumë punë aty, sepse janë grumbullu problemet e 3 dekadave, më i më thanë, sepse prej viteve 90-ta në mënyrë të organizum klubet nuk kanë shku si duhet. Vetë me rrugë është që kryesit e klubeve të në përmjet ligjit për sponsorizim, besoj që si vjetë do të miratohet, dhe fillojnë të aplikimi tyre. Edhe ajo është e vetë me rrugë dhe pasaj edhe kuvendet e dyja klubeve me vendosë për statusin arshëm juridik të klubeve, sepse komuna nuk të të mund të përcjell këto shpenzime që bëjnë klubet. Qyteti natyrisht i Prizrenit është qyteti madhë, drejtore dhe ka dhe klubit tjera, për shembull klubit të karates, pasaj vrapusit e atletike e tjera. Gjitha këto në fakt si mund të rumullaksohen? Po të gjitha këto klubet kemi na... Të gjitha këto klube që kemi na në kuadrat e komunës sonë, ne kemi mbështet me subvencionet të ndryshme. Të më thënë, tash kemi hape edhe këtire në publike për subvencionimin e klubeve sportive, aktiviteteve kulturore. Dhe më thënë, të gjitha klubet në një mënyrë që klubet e kanë fjallin, klubet që janë të organizum të mirë, të klubet të cilët kanë rezultate. Unë pajtohme edhe me ata që janë të pakënaqur, sepse me të vërtet kërkesa është e madhe, mundësi tona si drejtori është i vogël, edhe mirë është që kërkesa është e madhe, mirë po mundësi tona janë pak edhe kufizum, dhe unë shpresoj se këtë vit do të rrisim edhe bugjetin për subvencione. Në vitin 2018 subvencionet kemi pas 130.000 euro, pas të 2019 kemi rrit në 180.000. Ta që shpresoj se kemi bisedu edhe me kryetarin që duhet të jetë minimumi 300.000 euro. Sive, dhe më thonë, për 2 vjetë rritja subvencione është 100%. Dhe më thonë, në këtë njërë ne paka shumë mund të mbolojmë disa shpenzime që kanë klubet. Shoh, për shembull, e di një rast, është një karatiste e rest, Tina Sallauka, ka një perspektivë të jashtëzakonshme, megjithatë nuk di sa ka arritur të ndihmohet. Si emër e përmendëm këtë rastësisht? Po, janë disa... Ose edhe emrat e tjerë, ka natyrisht edhe natyrike edhe tjerë. Ka shumë talent. Talent të caktuar. Unë kisha propozu edhe prindërit e atyre talentve, por edhe trajnerët e atyre talentve, sepse të gjitha ato talentet që janë, përshoshin ato karate apo në sportet e tjera, janë të inkuadrum do një klub. Dhe më thonë, gjdo ndime, apo gjdo subvencion, apo gjdo mbështetje financiare të kërkohet në përmjet klubeve. Sepse zakonisht këta tek ne vinë me prindërit e tyre, kjo nuk është në regullë, sepse avancimin e talentve bëjnë pikrish klubet. Trajnerët e tyre, pasta normal me ndihmën e prindërve, por edhe me ndihmën e institucioneve. Me që viju edhe unë nga FAO i kulturës, në fakt një piesë të letërsisë, edhe për letërsi, qëfar keni bërë dhe qëfar mund të bëhet në të ardhmen?
Po ne kemi kodin për botimin dhe furnizimin e librave, vitin e kalum kemi realizu projektin furnizimi me libra biblioteka. Ne kemi planifikuar si vjetë të bëjmë një debat pikërisht për orët letrare që organizohen në qytetin e Prizrenit. Si të organizohen pak ma... Në mirë dhe ma shumë dhe... Edhe normal, na jemi të mendimin që të gjitha ta që organizohen këto orët letrare të subvencionon pak më tepër dhe projektet e tyre të jenë një vjeqare. Dhe to të subvencionin nëse bëhet në mështë bëhet vetëm për një orë letrare apo për ndonjë aktivitet në këtë drejtim, po të jenë për të përshim të gjitha aktivitetet. Ma afatgjate. Afatgjate për një vjetë dhe besoj që do të gjejmë edhe aty një gjuhë të përbashkët të thamë ashtu që sepse ka edhe shumë njerëz që mirën në këtë punë dhe janë shumë aktiv. Drejtor, nuk mund të kalojmë këtë bashkëbisedim dhe të mos e diskutojmë në fakt cilat i keni pasur sfidat e theksuara dhe cilat i keni pasur sukseset pushtu të theksuara. Prej ditës parë, kur kemi qenë në këtu, ju e dini që drejtoria e kulturës një sportit ka qenë pak, do shta ma e anashkallume gjatë viteve të kallume, sepse dhe unë e vinë nga hapësira edhe kulturës, po edhe të sportit. Mirë po, me ardhjen tonë, më dhamë, në një mënyrë kemi hapë dyrët për komunikim, për bisedim, për shqetësimet që kanë klubet e aktivistë tjerë, dhe besom kemi pas shumë kontakte, shumë komunikime, kemi pas shumë kritika, besa edhe kritika konstruktive janë shumë të mirëseardhura për gjithë neve. Kemi pas shumë probleme të grumbulluara në këtë drejtori. Nuk kemi pas asnjë rregullore që do të na ndihmonte në realizimin e këtyre projekteve dhe na për dy vite kemi realizuar, domethënë kemi hartuar dy rregullore që që do të nëndimoj neve në darin e subvencioneve. Dhe prap jemi të hapur njejtë për të gjithë, që të kemi një komunikim të përbashkët, që të realizum të gjitha, sepse ne jemi këtu për ata. Por, me që thëtë, unë duat marë konkretesht, cila ishte sfida? Për shemë, a mund të konsiderohet një sfidë, sepse pat një penges, organizimi i festivalit tradicional Zambaku i Prizrenit, me pas taj organizu mirë, soli një rezultat. A ishte njëra nga sfidat e rëndësishme të drejtërisuaj? Po, ishte edhe ajo, sepse kemi pasë mjaftë probleme në këtë drejtim, sepse vitin e parë nuk mundëm, dhe më thamë vitin 2018, nuk kemi arrit me realizu ashtu si kemi planifiku, sepse tenderimi i festivalit Zambaku ka qenë totalisht i gabum, dhe për atë arsye me një këshill organizativ profesional, njerëz që janë të lamis, kemi arritur që vitin 2019 organizojmë, dhe më thamë duke ndarë në dy pjesë organizimin në pjesën artistike i cili ka qenë i formum nga ana kryetarit për engas për këtë festival dhe pjesa teknike që është tenderu. Dhe besoj që edhe ju keni qenë prezent në atë festival që vitin 2019 festivali ka qenë i sukseshëm, ka pas shumë këngëtarë nga trevat mërkomtare, kështu që besojmë që kjo ka qenë edhe një sfidë për neve që vitin 2020 organizohet edhe më mirë. Po, ne folëm për sfidat, në fakt pjesa e dytë kësaj ishte suksesi. Qëfar keni konsideruar, se qëfar mund të konsideroni sukses të drejturisë kulturës, rinisë dhe sportit në komunën e Prizrenit mbrenda vitit që shkoj dhe qëfar mendoni se cili do të ishte njëri nga sukseset e veçuara mbrenda këti viti? Po, vetë fakti që e përmendëm edhe të gjitha këto projekte që në një mënyrë kemi kompletu. Projekte tash në vitin 2020 do të ketë shumë ma letë edhe operatorët e ekonomikë, edhe organin mbikëqyrës, po edhe ne do të kemi tash shumë më letë me realizohet dhe me përcjellë. Të gjitha ato ndryshime, të gjitha ato revidime, të gjitha ato problemet në projekte për një vjetë e gjysë, ne kemi qenë non-stop të kyqën në këtë drejtim. Jo, është një sukses për neve, sepse nuk mund të realizohet projekti, nuk mund të realizohet punimet pa projekte mirëfillë. Pas të ju e sukses, nuk e di sukses matë madha, a ka me shmenzu budgetin nga ti 100%. Do të njeri për suksese mund të konsiderohet... Unë besoj që performansa... Menagjimi, jo i hargjimi, po menagjimi... Po, menagjimi, po, shkenzimi, po, i projektet. Ne mi mundu që unë të gjitha këto punë që kemi bërë këtu,
Do shta unë nuk isha mujtë me bo këtë vetëm, unë e falenderojmë një pikë sparje stafit, tim këtu që kemi, unë të shiroj që të përmendje dhe emra aty në zyrtarët për kërdonë koordinatori i kulturës Zani Sazani, koordinatori për sport Lërzim Ibri edhe koordinatoria për rini është Fjolla, e cila së shpejti është ka ardhë dhe ajo në stafin tonë. Unë falenderojmë bëndë publikisht për punën, angazhimin që kanë bërë edhe një kohësisht normal edhe të gjithë drejtorët që janë këtu bashkarisht kemi bashkëpunu edhe në kryet të gjitha këtyre është edhe kryetari cili gjithmonë neve si drejtorin e kam bështet në gjdo kërkesën tonë ka aprovu dhe ka qenë një punë e madhe që kemi vërë, për ndoshta drejtoria jonë punë të nuk shien shumë, por pastaj kur fillojnë tash hapjet apo përërimet e këtyre objekteve, do të shiet edhe rezultatit konkrete për punën dy vjeqare që kemi bërë. Drejtor, kam si zakon, jo vetëm ju, por edhe drejtore tjerë, por edhe në intervjisa tjera të përdori dhe të pyës në fakt të qëfar është dashur t'ju pyës që mos rastësisht kemi haruar diçka të diskutojmë, por që do t'ishte mirë që ju t'a përmendni ose t'a keni parasysh që t'u athuni të lëshikusve për usin t'uaj. Pa marrë mesajin, sepse mesajin të marrë më vonë. Po, në mesajin kështë me qenë që është mirë që të gjithë qytetarët e Prizrenit, është mirë të dinë që Drejtoria për Kulturën dhe Sport bashkë me stafin që kemi qëllimin e mirë. Jemi parimor, punojmë, normal, në këtë rrugëtim do të kemi edhe gabime, njeri që punon edhe gabon, por gabimet janë minimale. Në më thonë, neve na duhet që këtë dy vitet e arshme që të kurorëzojmë apo të marim frytet e rezultateve punës që kemi bërë. Dhe për të gjitha klubet apo aktivitetet, sepse Prizreni, si pas një statistike, jo zgjyrtare, po mbi 30% të aktiviteteve kulturore që zhvillohen në Kosovë janë në Prizreni. Po, pikrisht e kur është fjalla e ceket diçka shumë me rëndësi, bi 30%, do shta dhe më shumë bile, janë të aktiviteteve kulturore mbrenda Republikës Kosovës bënë qytetin e Prizrenit. Në fakt, sa jeni të donatuar nga Ministria Kulturës për të bërë këto aktivitete? Po, sa i përket investimeve kapitale, nuk kemi, do më thënë, në letër kemi pas shumë investime, mirë po të gjitha mjetet nuk kanë artë, sa i përket aktiviteteve kulturore, të gjitha organizatat jo qeveritare, që të kërë fillu prej aktiviteteve kryesore të kulturës, edhe sportit, ata marrin edhe subvencion nga ministria, por për kundër asaj, unë jam i bindun që edhe ministria duhet pak më tepër të jepë mbështetje, në sidomos këtu në festivaleve tradicionale që kanë 10 vite. Ne kemi 10 aktivitete festivale që janë standard pas luftës që çdo vit organizojnë aktivitete kombëtare, ndërkombëtare, tradicionale që nuk është lehtë me këtë buxhet, nuk është lehtë të organizohet, mirë po falë edhe entuziazmit edhe dëshirës madhe të njerëzve që punojnë në këto organizata Prizreni për atë arsye edhe ka marrë një epitet të qyteti kulturës që për neve nga njerë për nga duke të mirë. Kërë qytet shpirtërore edhe i shqiptarë. Por edhe është një sfidë edhe një angazhim në shtetë, sepse ka njerë kërkesat janë shumë matë në laja sa ne që kemi mundësit. Pas të e përmundohëm që me komunikim, me biset, dy anëshme të sharojmë situatën, problemin edhe bashkarisht të organizojmë, sepse ne kove të fundit jo vetëm që kemi mbështet financialisht, po jemi mundu që të jemi edhe bashkëpunus, në qofshin në ato në aspektin logistik apo organizativ, në përta nuk ka qenë qëllimi ynë të jipen disa mjete dhe pastaj se cili në kryet vetje të punoj, po jo, gjithmon kemi qenë në monitorim të tyre, jo për me nxerë anët negative, por gjithmonë duke mundu bashkarisht me përmirësu të gjitha ato aktivitetet që ndodhi në Prizren. Drejtore, me shka do t'i gëzojmë në aspektin e kulturës, rinisë dhe sportit të qytetarët e Prizrenit në brenda vitit 2020? Diçka të veçantë? Po, diçka të veçantë, tani besoj që disa prej këtyne investimeve të kapitale që përmendëm, disa do të përfundojnë si vjetë. Ne disa projekte kemi përfundu shumë projekte në Prizren, nëse më lejo të nëmroj vetëm projekte që kemi përfundu. Ja është ndërtimi i tereni sportivi, cili me vite të ara ka qeni neglizhum, ne kati kemi përfundu.
me 95% punime dhe kemi përfundu. Pastaj kemi jemi në përfundim të stadiumit në Serbisë, i cili cila ka mbetë prej vitit 2013. Dhe ne për disa muaj kemi përfundu gati punimet, më besoj që tash së shpejti në pranver bëhet edhe përurimi i stadiumit në Serbisë. Pastaj kemi kompleksin 19 Mars, i cili është një kompleks në kuadrat të shkollës Lek Dukagjini. Aty janë dy fusha të tenisit edhe një fushë multifunksionale. Këto janë të gjitha projekte që kemi përfunduar brenda vitit 2019. Kemi dy terrene sportive në qendër sportive të shtruar me tartan, me rrethoja dhe me ulse. Sepse dini që para disa kohëve në qendra sportive atje në gjatorëve të mbrëmje kanë qenë një pjesë njerëzve të që janë grumbulluar aty, nuk ka qenë të shturur, mirë, po, edhe tash kemi ndryshuar pjesë edhe qytetarë kanë tash një ambient krejtësisht tjetër aty ku mund të ushtrojnë edhe aktivitetet e këtyre sportive. Pastaj kemi bërë edhe hapjen e edukatës sallës, edukatës fizike në Fadil Isari dhe shumë projekte tjera, dhe me tonë tuk e fillu prej botimit të librave, furnizimi me pajisje sportive, klube sportive, pastaj kemi edhe dy pika marashe edhe në qendër sportive pajisje të ushtrimore që unë në çdo ditë dalë andej qytetarë të shfrytëzojnë maksimalisht ato pajisje dhe është një shembull në qytet si qytet dhe më thonë që edhe njerëzit e rëndom që miren me aktivitetet e sportive të kene dhe pajisjet e tyre për ushtrime. Mesazhi juaj për vitin, për këtë vit nga drejtoria juaj? Po, besoj që njerë stabilizohemi politikisht, se të gjitha këto punë po varën edhe nga politika. Besoj që vitin 2020 të gjitha këto planifikime që kemi bërë, me qëllim nuk kemi qitë në realizim shumë projekte se pas të e mos të realizohet, kemi lënë 2-3 që të përfundojmë. Të gjitha këto aktivitetet kulturore që kanë qenë vitin e kaluar, besoj edhe si vjet, do të kenë mbështetje pak më tepër. Të gjitha këto festivale tradicionale që karakterizohet Prizreni me kulturë, do të mbështeten 100% nga komuna e Prizrenit, 60% nga drejtoria e kulturës. Dhe klube sportive uroj që të kenë më tepër profesionalizëm në sport, të kenë më tepër punë, dhe normal, mas profesionalizmit dhe punës vinë edhe rezultate. Dhe të faleminderit dhe duke ju dëshuar sukses, dhe besojmë se ky vit do tjetë vit i sukses shumë dhe për drejtorinë tuaj. Faleminderit. Mishë të ndërruar të televizionit Besa, kjo ishte intervista me drejtorin e detyrisë e kulturës, rinisë dhe sportit në komunën e Prizrenit e Atureshkën, duke shpresuar se bashkaresht me qytetarët e Prizrenit me debatet e shumë da, pikrish kjo drejtori ka arritur që të bëj sukseset evidentuara të cilat do të shëbejnë për të mire në qytetarëve, së pari për të mire në kulturës, sportit dhe natyrisht edhe për të mire në rinisë e këti qyteti. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbëjtje.